Ekstra lirë në Interax, buk me fara 49 cent, krem kuzhine 1 euro e 69 cent, kaqik pule kilogrami 2 euro e 65 cent, sugjuk shtëpia kilogrami 3 euro e 79 cent, miel 25 kilogram 7 euro e 99 cent, uj natural 6 cop 1 euro e 39 cent, biskota jafa me portokal 55 cent, qoko kremi bugjet 1 euro e 19 cent, shampon për flok wash and go 2 euro e 9 cent, ngjyrë për flok 3 euro e 59 cent, zbutës për roba 99 cent, gota uji 6 cop 1 euro 79 cent. Vluesi uji 5 euro 99 cent. Shport për roba 3 euro 99 cent. Qarqaf me lasik 6 euro 99 cent. Trener katëposhme për meshkuj 5 euro 99 cent. Qizme për meshkuj 6 euro 99 cent. Qant për femra 6 euro 99 cent. Pijame për fëmi 4 euro 99 cent. Valigje vogël 14 euro 99 cent. Interax, ekstra lir, ekstra mir.